ndimën e mjaftueshme nga republikanët, por vlen të them, një nga republikanët që votoi me Gates është Nancy Mace. Nancy Mace nuk është maga. Fitoi në për herë të parë kam ide në 2021-shin kur humbi Donald Trump, votoi kundër Trumpit për J6 për 6 janarin. Domethënë ne kishim klasifikuar komplet dorën e republikanëve të qendrës, aku diu të moderuar, ka shqyrtuar të moderuar. As të moderuar, por që bashkë pjesë të swamp, sepse Gates këtë tha dje. McCarthy është pjesë e emocionalit që duhet pastruar e politikës vjetër. Po, dhe problemi është që gjithë mendojnë se është vetëm demokratët, nuk janë vetëm demokratët. Demokratët dhe republikanët e vjetër kanë mbajtur njëri tjetrin në Kongres dhe kanë qenë po njësoj të korruptuar, e John McCain ka qenë pjesë e kësaj, që ne kemi ditur të gjithë, McConnell është pjesë e kësaj, dhe më thënë janë një grup të gjithë, dhe McCarthy është rritur aty, dhe ka po të njëtin mentalitet, lekë të lobiste. Kjo pak në gjau shumë... Më falë, so Nancy Mace votoj kundur ti se tha nuk mbajtë fjallën. Fjallën që na i dhe në fidhim të janarit, kur ne të dham votën për Speaker of the House, ti nuk e mbajtë, kjo është e vetë mjërësia. Me gjitha të mua, koma më vjen keqë me karti, dhe më thënë që ndodhin, nuk e besojnë. Plus është dhe një gjë tjetër se si të zjedhin kërëtarën e rritë, kjo pasta është... Po, kemi këtë të rritë, kemi pro tem, që i kujtë që gjithë në shpi. Kjo është një krizë tjetër e madhe. Jo, kemi për shiko. Sepse nuk besojnë që me karti vetë dori urtë. Me gjithë se më bronë polin ndryshe, po... Kush? Me karti nuk besojnë që dori urtë vetë. Nuk ka qëtë bëj, momentalisht nuk ka qëfar të bëj. Ka vetëm votën e ti, thonë ju? Për nuk ka, nuk futet më, nuk ka për të futur momentalisht, nuk e di qëar ka si plan në të ardhme, ndoshtë të futet për president në të ardhme. Nuk e di pëse më gjau shumë presidential në fjalimin e ti. Për gjithë presidential, është presidential e. Unë ka biri, i biri i një bukpjekse dhe një zjarfiksi. A i është fantastikë. Dhe fëmi emigrantësh, pa për kraje, që u detyroj bëja vetëm kolegjë të etrorë, se spada mundësi të bëja shkollë në lartë, me gjithë se ishëm e nëta shkullqyra, dhe ja ku jam sota, isha kryetari 55-ti Kongresit Amerikanë. Pra në gjarë shumë presidentë. Në gjitha të problemi këtu që ju keni, janë dhe zjedhjet që pa afrojnë, fushatat, primaret që kanë filluar. Unë po them që në ndimone, haroj primaret, sepse Trump nuk ka nevoj për ndimën e me kartit për primaret, kjo është e vdekur. Ja, Trump s'ka nevoj për ndimën e asku, se kam përshyme na i praktisit dhe debatit për këtë arsye. Po sepse Trump është de facto lider i Partisë Republikane. Po s'ka nevoj se shumë pik para të tjerëve dhe është dresa është 10 pik mbi Biden për momentin. Trump nuk ka asnjë nevojë për McCarthy-n, kam iden që i ke McCarthy-t do ndimoj të thashë dhe më përpara kandidatët MAGA në 2024-ën, okay? A ka pasur kjo lëvizje për shtetin e... Aji e ka sulmuar në baskurizit gjithkohon a kandidatë e MAGA-s. Kjo ka që problemi, që ne shumë nga nëse kam pëqyër. Unë kam ndryshuar shumë mëndi të thashë për McCarthy-n, 2-3 muajt e para në basi u për speaker, sepse seriosisht, për mërë të shumë seriosisht për shumë gjëra dhe, you know, për të regoj shumë serios që duhet bëj si gjuhe konservator. Këto kote fundi, dhe më thënë, kjo duhet të kështë mbyllur, punën e Ukrajinës a i nuk duhet të kështë, por nuk duhet të kështë lejuar, është më mirë të mbyllur qeverinë Amerikanë për 30 ditë, se sa të shkatrosh dolarin, se dolari është komplet në rënje. Në gjithë ato dikush mund të që a i bërë një levizje statesman-like. Pra e bërë një levizje prej buri shtetit. Kjo nuk është statement-like. Po pse sërse, praktikisht a i nuk e blokoj, nuk e blokoj... Nuk e blokon të. Kjo blokua, në banë mëndë në kone Obama, sa o blokoj, për gati 2 vjetë. Shumë mirë e bënë, po nuk për nduket fare state-like, është diçka që ti dhe një dorë atyre të tuve dhe të regon që e pjese e moçalit. Dhe fakti që ata e hoqen, fakti që a i kishe demokratët pro dhe ju këtu janë kompleta i hishnin me njerë, sepse ata duhet të kishin interesin e tyre të mbanin me kartë, që ose me kartë po i e votën atyre. Nga, që shumë minë, që shumë e ullët politikisht, po, oke, politika e tilë është, politika e tilë. Po, kam përshtypjen që e bën për të, jo, një ndaj me karti, se sa për të apërcjell të temi krizën politike nga, temi nga kuotat e tyre tulta, tek brënda republikanëve, kam përshtypjen. Betëm nëse kriza ka përcjell shpetë. Republikanëve, se në faktikisht që farë ndolli dja, përveç se ishte historike, gjë kryesore që duhet kuptoni si e shofin Amerikanët dhe Republikanët është që këtu pati një fitore për lëvizjen MAGA. Dhe më thënë është diçka që ishte veri anti-establishment. Po, pa është fitore për Amerikën. Sigurisht që është, sepse në ata po mundohemi të shkatrojmë. Establishment
që është qelbur në moçalin e Washington DC e të tjera të tjera të tjera. Kështu që unë kam idenë që është historike, nuk do të ta shikoja me kartin të hikur. McCarthy akuzon Matt Gaetz që ka diçka personale dhe unë e di për çfarë flitet, dhe mund të jetë diçka personale, por në fund fundit personale apo jo, Matt Gaetz fitoi. Me një grup shumë të vogël, me një mbështetje shumë të vogël, duke dalë vetëm, duke dalë kundër. Leta, për të kthyer historisë, ai dhe e zgjodhi në fund në fillim të historisë, vota e tij e zgjodhi dhe vota e tij dhe e shkarkoi. Ka sens politik, por flasim pak me që kemi bërë një ditë që nuk do të flasim për moçalin e Shqipërisë, po. Pse jo? Flasim? Pse? Po apo. Sepse këtu ky moçali i Shqipërisë, çuditërisht, ai po ti referohem në paralele moçalit të Amerikës me atë të Shqipërisë, ky moçali i Shqipërisë edhe paradoksalisht ka shumë shpresa për ardhmën e Trump. Pra e presin me shumë dëshirë fitoren e Trump, nuk e moçali i Shqipërisë. Nëse moçali i Shqipërisë është Edi Rama dhe ti më thua që Edi Rama me zire pret ai që referoheni juve. Jo, s'po plas, po edhe Berisha, edhe Meta, edhe Basha, të gjithë kanë sytë nga Trump. Pse? Nuk e di. Se në 2016 ishin gjithë për Hillary Clinton, like. Edhe pastaj ngelën në bash. Prandaj po të pyes, prandaj po të pyes, pse janë gjithë me Trump? Këtu në Shqipëri, me që ti lidhim pak situatën. Sepse e pajnë që çfarë po bën Joe Biden, që po bën departamenti i shtetit Joe Biden, po se kuptoj pse Edi Rama duhet të dojë Trumpit, nuk ma ha mëndja. Edhe pse po mundohet... Kam përshtype modeli e Trump është në politikë, është në interesat. Dhe pse po mundohet, dhe ka rritur deri diku, po i gënjem pak mëndje për nejse, deri diku, ti charm, e ke përshu se ka i Rama të metodën e vetë që i mërë gjithë të... Atanët, po flasë këtë Amerikës, dhe këtë pjesën e Trumpit. I ka impresionuar pak. Te i diku thoni ju? Pa, por nuk duhet kuptoj që ata nuk janë shumë të zhuar se që mendonë, nuk janë shumë të zhuar se Tony Blair, ose janë shumë finok se këta tjere që Rama është mësuar ti. Evi, të flasim të minutat fundit për ato që ti të besoj nuk bjene rastisht në Tiranë, sigurisht ose më të spagun interpretor që sajrë që vjen nuk vjen në rastisht në Tiran. Kemi folur bashkë një intervjisë në fundit për temi për pjeket tue për të ringitur një lëvizje konservatore në Shqipëri. Njësëm nga përfat keqit nga fakti që gjdo element tjetër në partinë demokratike duke i konsumuar. Me gjitha të një intervjisën time të fundit me ju, ju më keni thënë që lëvizim bashkës i duhet dhënë një shans. I qëndroni sërisht ati mendimi? E kam thënë që duhet i jepet një shans, sepse kam i denë kjo është i vetmi rast, që aji është largë Berishës, komplet largë Berishës, komplet largë, jarë. E besoni të realisht? Se të karën si e thënë nga ju? E besoj. E besoj që është largë qadrës e Berishës, dhe më thënë jonën influencën e Berishës. Kjo s'do të thotë që do jetë i sukses shanë, por që normalisht kjo është Basha... like himself që i themin e, dhe më thënë është vetja vetë, sepse nuk e ka me influencën e Berishës, ose unë për mendimin tim kisha idejnë që gjithmonë Berisha vetëm duke hecur, hia Berishës ati e kërësysh e ndikante. Nërse tani nuk është në ata, për prapë nuk mjafton, këthimi Bashës nuk më duke që mjafton, opozita është shumë e dobet, është hedhur në tokë, në gjdo pikë pamje, në cilën do... nga cila do anë që ta shofësh, kemi elementet tjerë tani që kanë ngritur kokën dhe përbën zhurmë dhe përmundohen të marri një loj vote që dhe mund të marri dhe mund të marri një loj... Prave element majtja, në kjo të ajo të bënd të shton pak. Pakërën si ka, po sigurisht. Janë element majtja? Po sigurisht e di. Po të rritin pak votën e demokratëve ose elektoratit gri, kjo është problemi. Sepse ti kur ke një përqarit të këti lojë, dikush të dali do përfitoj nga rasti dhe është normale për të bërë. Dhe kur e shof në këtë farfeje, sa herë që shikoj sa keq për shkon, se mua më duket e pa mundur që nërë nuk e zgjidhim. Pavarësi se sa herë flasë, sidomos kur flasë me individ që kanë qenë në politikë dhe sa më shumë eksperiencë kanë ata, aq më shumë më dhe kurajojnë mua, që mund të dalë. Kjo është mjeshtëria atyre, ta kanë dekurajua një popu. Ka shti mund të mjeshtri ose pakisi atyre, nuk e di akoma. Ja, mjeshtri është të dekurajua në gjdo element ri, gjdo votues ri. Po jo, plasë politikan nga në jonë. Po edhe votues të ri, të shikon njerëzit që nuk dalin dhe votojnë, kjo nuk është pak. Si? Të shikon që njerëzit, si të mos brezëri, nuk delin nuk votojnë. Pra, ata dekurajohen, kur shikojnë kë kanë përbalë. Ja, dakord, po problemi është që, dhe me thënë, mua më duke okej, të ashti unë e kuptojnë që se nuk e dalë sepse ato thonë lojën e bëjnë të tjerët, e bëjnë filani, e nuk e di, dhe më thënë,
shqiptarët jetojnë pak në ajër, ose unë jam super naive dhe nuk e di më thotë. Në ajër jo, po ndoshta ka një dozë të lartë.